Telefoni Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok ALB. Është errësirë, nuk dukesh, nuk të gënjesh. Po kur e qi mondën këtu, duket la? Aty po. Po, Ha, duket, la la. të mungon monda. Ta që më na byth ti shi rob mondës. qa? Hajde bëj këtu Po, varikari, po, mos e bëj të mori, mos e bëj të mori, bëj këtu varikari. Po na çmendën o vlla, do kisha për dënimin Bëjmë deri këtu, tani po kam lere ta jo. bëjnë edhe ta kisha Njëri bërë thotë dënimin, lere afroje e bëjnë. kamerën. Okej, Zon, okej, në do rregull. zon Mirë. profesor. ua. Bëje dënimin. E thot E vendos nuk bisht. dukemi ne këtu. Kurse drejt, Fabio vendos Lala bisht. do bisht. A, Fabio Lala jam njeriu, nuk jam çit o vlla. O vlla, thash e mitoj ta mama, a kupton? Vazhdo Klevis. Ore tani të vetet bëj dënimin apo jo? Po. Pa Po na bisht. çmendën o vlla, jo. Baj lesh si e majmun pa bisht. Po se ka afru fare, o prof. O 21. O Klevit, shif tu shif. Bëja kështu më vlla. Bëja kështu më vlla, kështu. Iko se nuk bëj dënimi, i kam shirë morën. Bëja Po Klevis, seriozisht e ke tani. Iko se u çmenda me ju e Po afroje, ore mos i pte muri bej aty Po para lere që të telefonit, afroje pa bre, lere, bre, lere, bre. Ore Tamam, e bëj duke do dënimin. shok, se më çmende, më qive magje, më nxori rashin ato. Mirë, ike bej, ike bej, haj. Po ky e bur. Afroje pak Klevis. Aha, marrim pikën. Rëp të kalon atë mocë në shtatë zonën. E, dhe ta bej edhe. O zot! Hëre. Bëja kështu telefonit o Klevit. Bëja kështu, tak, Si filloi tjetër. Shife. Shife si afroj unë figurën teme, shi. E di, e di, më tha babi mu. Ha, pra. Do çik. Okej, tani tamam një për plan për meme. Tani po. Qa the ti? Qa the ti bro di, Fabio Lala? Ore Klevis, po ne, ore Klevis ne këtë punë kemi të flasim o vlla, po ik bëj dënimin. Qa the ti, meme the ti? Jo, s'thash meme, jo. Ore tha njëri Meme të bëj coins, meme, o tha vlla, se mos bëj meme meme, coins. o, po herë. Meme ikësh. coins. Meme Si coins. meme coins o? Meme coins janë kriptomoneda. Janë kriptomoneda burri dhe tamam. Dhe, dhe, dhe. Ore kriptomoneda është kriptomonedë. Jo, dhe meme coins. Meme coins, o burri, është meme coins, ka emri meme. Është këtu e ka adresën meme coins. o. Ah, më qip si maçe, na. Ore, do na lëni të bëjmë dënimin apo jo, vlla, ja qip Po qa po, jetë. po po po, çuna, le të bëj dënimin. Serioza. Apo ti iki, ti qi mo, na bëj gati po, pak. po, pa bani Po, merrni Klevis. merrni qëndrim që ta shikojmë që do bëj dënimin. Tre, dy, një, aksion! Ore, djali, do qeshësh mëre, Fabio Lala. Ore Fabio, lere. Tre, Që na çmende, o shok. ore vazhdo. Tre, dy, një, aksion! Niko, Niko, qa aksioni kari do po i? Qa aksioni atë qipja vari kari? Nite po se kemi hip 7 herë mora. Ti Po profesor, ike, po ike, Ti do aksion. Ike, Allah se u çmenda vari kari. ti Po profesor, qa pate, ti do vlla? aksion. Aksion, qa aksioni? O pra, ti bëni gabim, profesori, bro. Qa aksioni, o Allah? Pra, aksion. Po qa aksion? Bëni like dhe subscribe. Thot aksion, tjetri thot. A be, Afro kamerën, tjetri thot. a bëhet kështu kur Qiu be, mo një mo, Levis, e pash unë, a be, ose ti. a bëhet kështu kur bëhen filma vlla që bëhen këto 3 2 1 aksion. Po si jemi për film, valla, Po mirë, për që fyre jemi ja dërbar se unë nuk të thash gjë. Ja, shko tjetri, zoti bananën. Qa ke me bananën time, o vlla? Po a moll. Na çmendën, qi masë. Unë e kam mo, mo shok. Po jo, s'vete s'me di për ju unë, o vllai. Do në qik. Po qa po thua, djali? Ore do pak, ore, është e mirë, ore, është. Është hurma. E mirë është. Po si një shoqëri serioz, kështë e ka peqi. Shoqëri pa për lëla, biznesmen o kot. Valla, se ti më bën me qesh mu. Po, përshëndes kushurin. Kush o të përshëndes? Dën, dën. Rrit zoti, vlla çka. Faleminderit, ju zota profesor. Kush o të përshëndes dhe unë? E pa qkari za më të madhë, vlla. Qif sa më shumë monda. Po si qi vetëm në byth. Qi edhe në pith kusho, ta është a zëmrë. Kështu që ka mua betje. Kush e? Mirë, ju urove një gjatë bukur, domethënë. Jemi banane majmunit, kush e? O qa më kujtuar. Më kujtuar ajo kënga që thot ta du majmunin, ta du Respekte kusho. Ta ko ka klevisi pa bë dashuri, se di vëllai, nuk e di jo çuna, ta ko ka da klevisi. Si dika ta bëj zoom, kjo si dika. Majmuni nuk ha miza o çuna, ha vetëm banane majmuni. Këte bëni me këngën ta du majmunin. Duke më përgjithë. Apo ju pëlqen video deri në këto momente? Nuk bën ashtu. Sa të vikës të putem dalim, me lem vetëm. Hajdi. Prit. Sa ta bëhet? Sa të bresi? Hajde. Di. Se në maj qesh më në më rëmë shpi. Se më në marrë qesh më të mërbu. Unë se në maj qesh më në rëpë të shpis. Se po ta- E bëre të nimin? E bërë. Shumë mirë, me çfarë kemi? Jo, se ka bërë, la me 30 euro. E se vërtet më bësi qen. E qa bëri të tani qikët? Ore se po bënin, mos bënin meme njerëzit e u shkëputëm, e kupton se po bënin meme. Ta bësh atë nimin vetëm, shif njerëzit mirë. Ja ka kalu majmunit original. Reu. Me ça e kemi tani? Qa do këtë visi? Ja prishi zoti Çelo. Çuna bëni si follow gjithë follow, gjithë follow, gjithë follow, follow, Tani ta follow, bëjmë follow. më gërri. I thanë koment, u indiku nga koment. Po mirë, në rregull, tiki. Ora. Jo është se vjen prapë. Jo, ore, do tiki, do tiki, vëlla. Po jo të E vi blindi të lojë, follow. Bëj lojë, no vëlla. Majmuni follow you. Jo, ore, do tiki, do tiki. Dario. Të bëra, boli, Ka ke, dame, sa të nuk ke vjen, bëri, nuk tamam. vjen. Ore, Jo, mire ka zërë. babali edhe, bëni çik follow ju, mos rrini kohë. Po fitova unë edhe një giftet. Unë s'kam fituar asnjë lojë, e kupton? Po jo, tani s'futem unë, jo kur doni juve, kur të ndua unë, vëlla. E kupton? Jo kur doni juve, kur dua unë, jo kur doni juve, me komente, e kupton? Ishi ty këtu çfarë? Po qeshni ty, s'po them gjë unë. Qeshni. Po s'po më ndihmoni, e kupton? Nuk po më ndihmoni, te keni mendje vetëm të komentoni, kështu, të bëni replika kot. S'po ndihmoni ty. Si t'ja marrë me llafe vlla, se ti je niveli 19, s'ta ndihmove. Po kështu me llafe futu thua ti. Dënime ti bën djali. Si bën ti, ti do të shijosh të shtysh orën. E kupton se për ndihmuar s'ndihmon ti. Po jo më vlla. Nëse pëlqeu video pse bëni like dhe subscribe edhe shihemi me videon tjetër.